Luis Dilli së fundmi ka qenë shumë i angazhuar me koncerte. Ditën e sotme me anë të një postimi në Instagram ai tregoi se ndodhet në Shkup. Atje i ka takuar dhe futbollistin e kombëtares Yasir Hasanin. Kujtojmë që kombëtari ajon këtë vit është kualifikuar në Euro 2024. Sipas Luisit, merita më së shumti është e Hasanit, i cili ka dhënë një performancë të shkëlqyer në të gjitha ndeshjet. Krahas fotos që Luisi ka postuar me Hasanin shkruan: "Po të mos ishe ti, kombëtare do ta shikonte Europianin te kafja e lagjes." Luisi së shpejti do të bëhet babai një vajze. Lajmin e ka konfirmuar me anë të një këngë që e ka publikuar, dedikuar vogulushës që do të vinë në jetë frym. Chiara Tito dhe Luis Dilli janë një nga çiftet më të dashura dhe më të komentuara. Ata kanë zbuluar pak javë më parë se së shpejti do të bëhen prindër për herë të parë. Çifti sapo ka mbaruar pushimet në Alpët e Zvicrës, ndërsa po kalojnë një kohë të mirë me njëri tjetrin. E teksa Chiara është disa muaj se shtatzën, duke qarë barku i saj rrumbullakosur pasi ajo është shëndoshur. Së fundmi gjet një live i këngëtarit i dashur për publikun, duke qeshur e ka krahasuar bashkëshortin e tij me ish-banorin e Big Brother VIP Ronaldo Sharkën. Sa Ronaldo je bër, dëgjohet duke thënë Luizi: "Deksha un për ty, shikoje sa e bukur është. A e dini çfarë ka këtu?" Tha këngëtari duke bërë shaka me moderatorin e njohur, teksa duket që mezi po preqet të mbajë në krah të voglin e tij.